Miq të dashur, sot do vendosa të bëj biskota me portokall. Janë shumë të thjeshta. Do bëj çik shumë, kam gati 600 gram miell, do i vendos kjo tepsia madhe, një tepsi, dy tepsi sa të dalin. Për këto biskota duhen dy portokall të mëdhej. Më përpara unë i laj pastroi fshi dhe i marr lëkurën. Pastaj shtryll lëngun e dy portokallëve. Tyre të dyve. 2 vezë, 50 gram, 60 gram arra, 100 gram gjalp i freskët, 200 gram sheqer, një fryrës, gjithmonë fryrësi unë bashkoj me miellin dhe me anë të një site e hedha vash a vash te ky tas i madh. Në fillim fare unë do ve 2 vezë dhe sheqeri. Në fillim do i raf me këtë rafsën e vezëve, pastaj me lugë. Brumi duhet dali i butë. Ja u tregoj dhe në vazhdim. Pasi rraha 2-3 minuta sheqerin me vezet, tani do shtoj lëkurën e portokallit, lëngun e dy portokallave, 100 ml gjalp dhe 50 arra, të gjitha bashk. Do t'i përzi për 2-3 minuta të gjitha bashk, pastaj avash avash filloj duke shtuar miellin. Miellin, pastaj e heq të rrasën e vezeve dhe do e bëj me këtë lugën e madhe. Gjithmonë fryrësi tek mielli. Biskotat janë dalin shumë të mira dhe të shishme, mund të përdorin për mëngjes, me kafe, me çaj, mund të merren me vete, mund t'i jepni kalamojve me vete, ka 2-3, janë speciale, portokall, sidomos lëkura ka shumë vlera. Faleminderit, do t'ja u tregoj në brumin në fund fare, për 1 minutë unë e punova me dorë, brumi duhet dali but. Pastaj me dorë japim formën që dëshirojmë, unë do t'i bëj me topa, duhet t'jetë i butë. Pastaj vendos në tepsi dhe i fut direkt në furrë të parangrohur me 180 gradë për 15 a 20 minuta. I shikon dhe me sy. Shumë faleminderit. Biskotat u poqën, kanë dalë speciale. I shikoni? Është dhe një tavë tjetër në furrë. Unë i lash 30 minuta që të piqen i qik mirë. Në furrë të parangrohur 30 minuta me 180 gradë. Varet dhe nga sopa, ndoshta i shikoni me sy, janë speciale.